Dita sot me mund tjetë vendimtare për fatin e Ardian Fulanit në kryet të Bankës së Shqipëris. Pas një takimi 60 minutës me ambasadorin Amerikan, Aleksandar Arvizu, këj fundit dolimi një deklarat për media, duke dhënë në bështetje për mos dërheqen e dejta nishme të guvernatorit të Bankës. Arvizu e qujti shenë të përgjëshmëris që ndrimin e ndën e të Ardian Fulanit, Por po sot, kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë, deputeti socialist Arjon Braçe, e ka akuzuar Arjon Follanin se mban përgjegjësi të plot ligjore e administrative për vjedhjen në Bankën e Shqipërisë. Takimi i Arvizus dhe deklarata e Braçes u bën ndërkohë që në mesditë ka nisur mbledhja e këshillit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Po ashtu, Në qytetit kryesore të vendit janë bajtër protesta dhe po në shkryet një peticion për shkarkimin e fulanit. Në Shkoder, firmat janë mbledhën nga vërumi Shkodran. Në një, një bisit me Star Plus, Senida Mesi, njërën nga organizatorët e protestës, Tha se e tëria mbledhe se firmave është e knaqme, por prej ditës së sotme, farumi ka mënduar që të habele një pik tjetët të mbledhe se firmave në pedonale në aferurës e bunës. Po ashtu, mes thasë si në fundjavë do të mblidhen firma në plajën e Vilipojës, sepse dita hën është afati fundit për në e peticionit. Përsa i takon vendimit të mundshëm të këshidhën bikqyri së Bankës e Shqipëris, për shkarkimin apo dorheqën në kuvernatorit Fulani, mes thotë se në këtë rast, protestuësi dhe në e peticionit në Shkoder, do të kishin si fitore morale sensibilizimin e shqoqëris Shkodrane ndaj vjedhës e 713 milion legve.